Pikrisht sot, ne prisnim që kryeministri i vendit të mos i lante duart me situatën kriminale në vend, thjesht dhe vetëm duke shkuar për të bërë homazhe. Por prisnim që në mbledhjen e grupit të tij parlamentar, ta trajtonte këtë problem të rëndë me deputetët e tij dhe ministrat përgjegjës për situatën. Por, ndërkohë që në Shqipëri gjendja e kriminalitetit dhe pasigurisë është e krahasueshme me një vend në gjendje lufte, kryeministri na shfaqet me broçkullat e zakonshme, duke marrë në përgoj opozitën dhe duke i caktuar presidentit të Republikës dhe institucioneve të tjera të pavarura detyrat dhe objektivat për muajt e ardhshëm. Së pari, një nga problemet që Europa ka me Shqipërinë është pikrisht ndërhyrja e pushtetit ekzekutiv, qeverisë tek pushtetet e tjera të pavarura. Së dyti, qoftë Europa, qoftë Shtetet e Bashkuara si aleatët tanë, e kanë bërë të qartë se kusht për marrjen e statusit janë zgjedhjet. Së treti, i kujtojmë kryeministrit se duke hedhur balt mbi opozitën, as situata e krimit nuk zgjidhet, as vende pune nuk hapen dhe as shërbimi shëndetësor nuk përmirësohet. Është ai dhe qeveria e tij që paguhen për të qeverisur. Janë ata përgjegjës që në 8 vitet e fundit situata ka ardhur këtu ku është dhe janë ata që në 23 qershor do të largohen me votën e popullit. Me modelin tonë qeverisës, në radh të parë ne do t'i kthejmë dinjitetin policisë. Do të bëjmë të mundur që çdo punonjës policie që kryen detyrën e vet ndershmërisht të ndihet jo i braktisur, jo i përbuzur nga shteti, por i vlerësuar, i respektuar dhe sigurisht i mbrojtur në jetën e tij.